Tregu i madh në Vlorë është drejt zhvendosjes, por ende nuk është përcaktuar një vend i ri ku do të sistemohen tregtarët. Shumë prej tyre punojnë në këtë treg prej 15 apo 20 vitesh duke patur si vendin burim jetese. Tashmë ata nuk e dinë se ku do të vijojnë aktivitetin e tyre. Në intervistat e dhëna për Blu Televizion, tregtarët tregojnë se pak ditë më parë janë njoftuar nga punonjësit e policisë bashkiake se duhet të largohen, por pa ju dhënë asnjë zgjidhje konkrete se ku do të tregtojnë. Ata e shohin situatën me shqetësim të madh. Ndërsa nuk janë kundër rikonstruksionit të tregut aktual për shkak edhe të kushteve, tregtarët kërkojnë një zgjidhje nga Bashkia e Vlorës. Sipas tyre, deri më tashmë nga Bashkia nuk është ofruar asnjë alternativë, duke i lënë në pasiguri dhe duke rrezikuar të nxjerrë në rrugë. 24 vjet. Këtu. Kështu kanë qenë kushtet e tregut gjithmonë. Jo, në. Kur zgjedh bukën dhe kushtet, do kërkosh bukën. Neve u kemi kërkuar që ta rregullojnë tregun, po jo të braktisemi. Po, na thënë që të hënën ju jeni lajmëruar për të larguar si? Shkoj një hënë, mase do jetë larg dhe kjo tjetra. Dhe ju kanë ardhur. Është lajmërim i fshek, mund të themi, jo i rregull. Ne kemi një përgjegjëse që na faturon. Po. Kemi një drejtor që na mbulon. Dhe lajmërimin ne duam të largohemi. Për shembull, po, do iki që këtu dhe do vete këtu. Ku do veni? Kjo është ideja, ku do shkojmë? Jo vetëm ku do shkojmë, po tregu është në funksion të popullit. Në qoftë se do diskutohet gjëja, do vemi në jalli, atje ka vetëm mushkonja, njerëz nuk ka. Gjithsesi, nuk e dim çfarë deri ku dhëmb kjo thik që ngullet në popull. Unë bëj 26 vjet. Këtu ke qenë gjithmonë. 26 vjet. Këtu erdha, këtu kalova rinin, këtu po kaloj dhe i pleqërin. Tashti, çfarë them unë? Si ka qenë kushtet dhe kështu kanë Tashti, për kushte ne këtu jemi ushqyer, nuk mund të themi që qysh e tek me punën që kemi. Këto kohët e fundit dhe kanë rënë çik çmimet edhe tregu. Jo do ikim, jo s'do ikim, çfarë të them unë tashti? Ju kanë sinjalizuar, më thanë, Po, që do ikim? na kanë thënë që do ikim, po vendi nuk është caktuar, ne duam vetëm një vend. Duam nga bashkia që si erdhi ai zotëria, ai erdhi me norma, me shumë kulturë, me shumë edukat, na tha që do ikni, deri të hënën e duam të liruar tregun. Por i tham, mirë që do ikim, po ku do shkojmë? Çfarë ju thanë? Duam një vend që të shkojmë, nuk kemi informacion për këtë pjesë. Kaq. Ne një vend duam. Faleminderit. Ashtu se jemi në një moshë tashti që nuk mund të vemi në punë tjetër edhe duhet. Pasaj të buka jemi, nuk jemi se qysh kërkojmë ndonjë kondito apo ndonjë komoditet më të madh, të buka jemi ne. Zoj, sa vite ke që punoni në këtë treg? Kam 14 vjet. Punoni ditë për ditë? Ditë për ditë. Në diell dhe në shi? Në diell, në shi, në ftohtë. Këtë kemi zgjedhur. Kjo është mundësia jonë. Por është bërë pa durueshme. Sepse e para punës njerë politika po bëhet që tregu ka ikur, njerëzit po largohen, kur vina biten e thonë këtu jini. Tjetra pastaj na thonë për të ikur. Ku do vemi? S'kemi zgjidhje. Më thanë që ju kanë sinjalizuar dy veta për të larguar. Po, 2 policë bashkie. Po, dhe çfarë ju thanë dhe çfarë zgjidhje ju dha? Asnjë fjalë tjetër, të hënën nuk do të jeni më këtu. Erdhëm të hënën, si normalisht, asnjë s'reagoi, asnjë s'erdhi, ka ardhur punojësja e bashkisë mbas 2 ditë, të martën, dhe ka thënë që inxhinieri më tha që e dua të lirë hapësirën. Ju thanë ku do të shkoni? Jo, absolutisht jo. Çfarë pune ose çfarë të ardhur e keni tjetër ju në shtëpi përveç kësaj? Puno atje, edhe bjerë këtu, jam nga ushtima, prodhoj vetë, shes vetë. Je në ushtima? Po. Vi çdo ditë? Çdo ditë. Kosto rrugë të gjitha? Po, pa tjetër kosto rrugën, është makinë, se pa makinë nuk vin dot. Kështu që. Faleminderit. Kjo është situata dhe neve duam një zgjidhje, duam një vend. Ata mund të bëjnë këtu çfarë të duan, por të na zgjidhin atë. Faleminderit. 13 vjet. 13 vjet ditë për ditë këtu? Bashkë me djalin ditë për ditë, mbajmë shtëpinë. Diell shi këtu? Këtu.
ditë për ditë. Kjo është vetëm një mundësi që ju bani familje? Po, s'kemi asnjë pa. Më thanë që kanë ardhur për t'ju lajmëruar që duhet. Po, kanë ardhur, na thanë për të hënë, e hëna kaloi, deri tani s'ka njëri. Erdhën një 3 të bashkjarkës, djemë të ri. Dhe ku do të shkoni? Çfarë? Nuk thamë ku do vemi, ne zbatojmë urdhrin. Nuk ju thanë asgjë. Nuk na thanë asnjë alternativë. Pension s'kemi dalë, ne këtu ushqim. Si do t'ja bëni nëse u zgjeri? Ku do shisni? Çfarë do bëni? As vetë se dim. S'jemi mosh për ndonjë shtëpi. S'kemi çfarë të ushqim, s'kemi asnjë tarë tjetër. Unë jam bashkë me djalin. Djali është mosha jote. Tregu i madh në Vlorë është përfolur shpesh për rikonstruksion, por tregtarëve që kanë si të vetmi burim jetese nuk është ofruar asnjë zgjidhje se ku do të vijojnë punën. Ata e shohin të ardhmen e tyre me mjaft shqetësim.